Do t'i bëjmë ballë këtë rreziku. Mirë, dakor, rreziku ekziston. Profesor Dasha nuk na dha përgjigjen. Lulzim Basha e ka mbështetur Lulzim Basha në ide apo keni marrë ndonjë? Jo, deri tash jo. Situash mbështetje zyrtare ose? Jo, deri tash skemi marr ai zoti Basha, aty ku kuptohet kjo punë, zoti Basha i ka ato deputetët e tim parlament. Qofse do duan ta firmosin, tregon që e mbështesin. Qofse se firmosin, tregon që se mbështesin. Piesa tjetër janë, si që keni shkrujt ju, komentet drejt që ta në pështu. Me pik unë thëmë, kjo është e thjesht fare. Ne i kemi vuj një letër me 4 pika. Kush ka dëshirë për ta ndryshu këtë punë? Për ndryshu ca regula loje që që kanë shumë të rëndësishme për Shqiprinë, për Shqiptarët, jo thjesht për opozitën. Ne se mund të ndryshojnë portat edhe me këtë ligjër, se nuk do jetoj gjithë jetën, ai se po vjetu do këputet ai, peri këputet të utrash, thot populli. Ai të hollu, zullumi këputet të utrash. Ky e ka bë zullumi. Nuk bëhet më i fort kur. Ne pa mirë, ne se më kështu mendoni ju, ju duke thonë kështu i mbushni mendjen popullit që ky është i pathyeshëm, është i pa fort. Unë po them populli shqiptar na ka dhënë ne të opozitës dy herë një shans shumë të madh, edhe një sinjal shumë të madh. Të cilin më ka keq interpretu opozita vetë për sharrat e vetara që ka pas. Populli shqiptar në 2021-shin doli me votu. Edhe për 30.000 vota ishte diferenca me zotin Rama. Me Partinë Socialiste. Sigur ne të kishim ne në parlament edhe jo të dilshim aty ta bëshim atë parlament karagjoz si që bë. I kishim rikuperua ato 30-20.000 vota, një e para punë. Sigur ne të kishim pas dignitetin me u fut në zgjedhjet lokale. Do i kishim pas minimalisht një 20, nuk po them ma shumë, kryetar bashkise, do kishim një trunk poshtë elektoral që do i rikuperon të këto. 30.000 vota të jam i sigurt edhe më tepër. Do të thonë këto janë gabimet tona, që janë te dramës këtore, të teoritë kot këtu. Atje këto i kemi bë vetë. Edhe këtë rall, sigurt kishim gjet një formul për të gjet vetëm një kandidat, po një kandidat që e zgjedhin të gjithë bashkërisht. Nuk do ishte kjo diferencë që që sot. Se po ti marrësh votat proporcional, prap nuk janë tragjike. Votat janë votat e majoritarit tragjike, që kanë dalë kandidatët 30% janë 70 ai tjetër. Votat të proporcionalit votat, po ti mbledhësh prap 50.000 vota lënë me Partinë Socialiste. Do të thonë populli shqiptar, me gjithë aventurat e opozitës, me gjithë sherrnajin që ka prodhuar gjatë këtyre viteve gabime të pafund, ka votuar prap kundër Edi Ramës. Në një farë mënyrë. Edhe këtë sinjal duhet perceptojmë ne. Edhe kjo është shpresa që kemi ne. Edhe kjo shpresë do materializohet edhe mbas 2 vjetëve. Ndash të bëhet me këtë kod që është sot, ndash bëhet me kodin e ri. Ne urojmë që të bëhet me kodin e ri. Pse t'i japim shans shqiptarve, jo thjesht opozitës, të votojnë një herë për njerëzit që duan, një t'i japim shans partive të reja dhe personazheve të reja politike të hyjnë në garë, të kenë fushmë. Si do të hyjë një forcë e re politike? Unë ja përmenda edhe shpar, që nga 2008 nuk lind kur gjë. Të gjithë kanë provu, me para, pa para, në bani ma një këtë gëtë në the, nëndën e famshme që rishtë ajo. Po. E? Mjaftin. Në bani ma në hynë në zjedhe atje 1.000 sa mori, 1% e sa. E, po e glabëroj partia madhe, po sa e mjaftin, e bëri jo, ministrë direkta thon, të kryetarit. E bëri pazarin a i gëtë në the nënta me qeverinë. Unë është për ta që zbën pazarin. Në zjedhe, unë për marë. Jo, kryetarit gjithë. Unë për të marasin, jo nga krau i opozitës dhe po nga krau i qeverisë dhe prapë nuk hynë do. Edhe pare sa dush për ishën e reklame zhurë me madhe u bë, kur vjen puna nuk hynë, se sistemi ta thash është i tillë. Është absurd i erë, për i vend ka gjithë vogër. Okay. Pra ne po themi, ne luftë do bëjmë si opozitarë dhe unë jam shumë optimist që do të fitojmë mbas 2 vjetë. Nda që jetë kjoj ligj që është sot, nda që jetë ajërio që propozojmë ne. Por ne propozojmë këtë punë sepse kjo është një derë më shumë për të gjithë shqiptarët që dunë ndryshim. Është dhe një shansë, është dhe një barazi për votën, ndash për votën proporcionale, ndash preferenciale. Dhe prandaj u mundova ta shpjegoj më thjesht atë punë, ato 4 pika atje. Thashi kur themi që do zgjerojmë zonat, që ligjit filloj të punoj si proporcional, komptar paka shumë t'i afrojt. Nuk punon ligjit si proporcional, as në Gjirokastër, as në Berat, as në Kukës, as Peshkopi, as Lesë, zona është e vogël. Një.
Kur themi të hapim listat që ligjit të ketë një komponent majoritare, që është drejta e qytetarit, mirë që po votojmë partinë dhe kryetarin e partisë, po kush është kandidati i jonë? Se ka sot këtë punë. Të gjithë sot kanë votu ato kryetarët e partive. Këtë po i themi ne. Kjo pse nuk e di pse i shqetëson shumë disa njerëz. Kjo nuk shqetëson, kjo më ne nuk po i themi, ne kemi ora si më thon referendum. Tu jemi referendumi sta pyesim fare po të duan. E gjejnë mundsin si thua zonja Meta për të vendosur edhe atë dhënë, edhe atë presjen, edhe çdo gjë në kod zgjedhon. Si çdo një makinë për tu ndezë kuq, merr pak vesh. Do i motorina. Pastaj nizet motori. Do i motorina, prap çak. Që bëjë shkëndije elektrike. Këtë kemi bëne. Dhe të thashë ja kemi lënë atyre të rive, më të rive se ne për të bë. Nuk e se nuk dime i shkrujtë më ato pikët. I shkrujtë më mire. Se kam 30 vjetë që i shkrujtë ato. Po për thëmë, sinjali duhet ishe që po vjen nga të satrike që janë ekstra parlamentar, edhe që kam tentu për të hyrë në këtë gardë dhe e kam pasaj pa mundur këtë gardë.